E falenderojmë Allahun Gjellëshanu, kryusë në gjithësis, për shëndetit, salavatit, selamit, ja dërgojmë më dashurit të Allah dhe dashurit të Muhammedit a.s. Familës e ti, shokëve ti dhe gjitha tyre që ndjekin rrugën e ti, deri në ditën e fundit. Prej gjonave, nëse mujë me thonë matë të rëndësishme, edhe matë rona, njëtën tonë është që me kanë vazhdu shumë në punë të hajrit. Ndërsa me qenë njëri mirë për 5 minuta, për gjysë orë, për një orë, 24 orë, ndështë ta një orë, po që edhe një mujë, po mujëna me kanë, po me kanë vazhdimësi të mirë është ma problem. Mirë po edhe shpërblimi qysh është të rënë me qenë i mirë, në vazhdimësi, edhe shpërblimi është shumë më i madhë për ata cilët janë të vazhdushën veprat hajrit. A është dëshmi që jemë sikur në Ramazan, qysh jemi kanë edhe është Ramazanit tash, se cilë e tim për vetën tu. Mirë po, a i ka hi edhe, a i shkon për shtati besimtari që me a këthy veprave të mira, shpinën, me njëherë, si të kalën Ramazanit, jo, nuk është e udhës edhe asë nuk takon ty edhe mu si besimtar. Ndërun vëzër e kemi përmenë edhe në të kalumen, po e ri për sëris, gjatë hytë besë nuk lejohet me folë. Deri në atë mos, so që edhe ati që fletë, nuk ki drejtë mi thonë heshtë. Edhe ati që folë, nuk i drejtë mi thonë heshtë se automatikisht e ke hupë se vapën e gjumarës. Kështu që t'jem të kujdesu gjatë gjumarës, gjatë hytëbës, edhe në telefona, një farforme është e një, për të risa shkruesh me mesajja dhe qyrum në përvjetës sociale gjatë hytëbës, nuk e di që ka arrim pej se vapit gjumarës. Kështu që t'jemi të kujdesu. Gjatë Ramazanit, jemi mundu se si lepejneve me shtu intenzitetin e adhurimit, me ledzu Kur'an, me falë namaz, me bo veprat hajrit, me ndimu dikujna, pe gjitha lojeve të veprave të mira. Mirë po, me kalimin e Ramazanit, nuk është e udhës që na korona tash dhëtë milon në raft edhe mos mi prek dhe Ramazanin arshë. Për shkak se e pomë në Ramazan që kur na ledzojmë Kur'an, kur na falëm, kur na dhujmë sada, kur sielëm mirë, folëm mirë, e ndi miknasi shpirtërore që s'mundesh me ndi asë njëherë tjetër. Për atë arsye, ajo zemër cila shëqërohet me Kur'an, nuk mundet me kone dëshprume, nuk mundet me kone zemër e vujtën. Atu ku ka Kur'an, ku lexohet Kur'an, ajo zemër nuk mundet me kone zemër e piklimit. Allah Gjeshonu për thëtë në surën Taha, ma enzëllëna alejke l'Kur'an e li të shka. Nuk ta kemi zbrit ty Kur'anin për me të rëndu, për me pas jetën e ronë, jetën e zëmët. Nëse ka Kur'an në zemër tone, pa dyshim që zemën kemi pas të luntur. Andaj nuk është e udhës me akthy shpinën Kur'anit me kalimin e Ramazanit. Që është jetë jetër që i mi mundu si cili për neve gjatë Ramazanit, i mi mundu që mi alecu dikuj gjendjen e rëndë ekonomike, me qashtë sa ke pasë mundësi, mi a zotë dorën dikuj. Realisht i kemi ndimu, vetës tërë, jo atyne. Ajo të gjinët nesër para Allah gjelë shumë. Jahja bin Khalid, një njëri, e kishë posë zakon që Sufjani ben Ujejnës, një pejtë burave të mdhaj këty u metit, i kishë pasë ndimu disa herë. Edhe kjo Sufjani ish lutë të Allah gjithashonu me një lutje, për këto që i ka ndihmu. Thëtë të zëtë, qysh ma ka largu mu gajlen e dynjes, fjale, gajlen e rezkut, furnizimit, i darës, qysh ma ka hi gajlen e furnizimit, dynjes, o zëtë largëja dhe ti këtina gajlen e ahiretit. Po jo mësë mu interesu për ahiret. Kur ka vdek kjo Jahja bin Khalid, e kam po disa pe shokve në ndër, edhe kam pyt, kam thonë, qka buni zoti me ty, që
që shkallove? Thamë, ka falë Zoti për hatër të lutjes Sufjanit që është lutë për mu. Dikuj që ja zotë dore, Allahu të gëzoft, Allahu të gëzoft familjen, Allahu kur më së të bovë që me po të keqe, lutjet e nevojtarit, i cili lutet, kur ti ndimon, nuk e din që qaj e lutje mundet me kanë shkak me të falë Zoti. Andaj është në udhës që jo veç në Ramazan mi u gjinë ofër aty në cilët kanë nevoj, që e kemi thonë sa e sa herë, ata kanë nevoj, ndashti për ndimjen tonë materiale, na kemë nevoj për sevapin. Na kemë nevoj për shpërblimin. E dyrët e hajri, dyrët e veprave të mira janë, në islam janë ku të dush. Nuk është veç agjerimi, nuk është veç namazin gjami, nuk është veç zeqati, sadaka. Po thëtë pejgamberi sa mi pajtu dy veta, mi pajtu dy veta, cilët janë tillu me vetë vetit, është sadaka, shpërblim të Zotit. Mi ndihmu dikuj, po thëtë pejgamberi sa me hypë në devën, atë vakta është konë devja. Sot e shër një plak që nuk po mundet me hypë në autobus, ti janë gjithë kronin, janë bonë senet, është sadaka, thonë pejgamberi a.s. Fjale e mirë, një fjale të mirë me fulë. Po thëtë pejgamberi sa më është sadaka. Hapat që shkën në gjami, shkruhen sada, me urdhru për të mirë, është sada, po thëtë pejgamberi e som, edhe me larguni penges për judhës, a e penges mundet me kone dhe këtu në gjami, për shumë, e shërë di shkat papostër e kape dhe gjumë, shpurën për lëgjë, e shërë një për lëgjë në rrugë, e kape hjek, e shërë një penges di shka, e hjek shato. Po thëtë pejgamberi som edhe një penges me largu për judhës, ka thonë pejgamberi a.s. është sado. Do thëtë për me fitu se vop e vish adër. Edhe i darën që e fitëm për familjen tone, njëherë shumë për pejgamberi som e po njonin i ngarkun, për i thënë pejgamberi të shkon fi se bilillah. Ja, kemi përmer, na menim që fi se bilillah është vish në gjamino. Fi se bilillah është vish në shka e mbave, jo. Po thëtë pejgamberi e somë nëse ka dalë për i darët fëmive, edhe koha sa që ndrëm punë, po i darë e halal, po flasëm, a? Nëse ka dalë për i darët familjes, po thëtë edhe kjo është fise bilila. Edhe gjumin kur të bish me abdes, edhe bjen krat jatë, për muqu, me falë sa bajnë, e mi u ka punës, edhe kjo të logaritët sadakë. Edhe një zjarët që ja bënë smutit, një vizit që shkon me vizitu dikonin që është i smut, edhe kjo është sadak. Andaj na duhet këtë jetën që a zhvillojmë, këtë jetën tojnë muna me bo sadak. Këtë jetën tojnë muna me posë shpërblim, e jo vesh me një Ramazan me përmbyllë, se nuk na ka hije. Na ja kemi dhoni farfur me besën Allah Gjeleshonu që kena me konë dhejnë da këtë mëra muslimon të sinqerë. Jo muslimon të Ramazanë. Kur pi përshku në Allah Gjeleshonu në surën Bekare ajetin 177, mirësia e vërtet, qka është e mira, pej sifat e cilësive të tyne, për thetë Allah Gjeleshonu, u elmufune bi ahdimi dhe ahedu. E ratë prentimin që e kanë dhonë, fjallin besin që e kanë dhonë, e mojnë. Për thetë Allah Gjeleshonu, u le i ke ledhine sadeku. Këta që i bojnë këto vepra, këta e në sinqer, wa ulaike humul muttequn, këta e në takvat, këta e në devëshmi, e kemi përmen në Ramazan ajetin, Allah Gjeleshonu agjerimin e ka bu me qëllim që, na bu bu, që mu bu, mu bu takvat, mu bu devëshmi, e nëse je i sinqer në Allah Gjeleshonu, e nuk je njëri që, vesh në dëni moment, i përgjigje Zotit, tani a këthen shpinën, ti kime koni sinqer, ti kime koni devëshmi, edhe të pështën Allah Gjeleshonu u pe ngushtlaqe, pe situatave të palakmushme, pe momenteve kritike. Qa po thetë Allah Gjeleshonu, pse e pështëj Jusufin a.s. Kur ke mas ngushti, qështë e pështëj? Po thetë Allah Gjeleshonu, e pështum Jusufin pe të këqia u pe kurthave, për shkak sa i ka qenë pe i rëvve tonë sinqertë. Nëse je sinqert me Allah në Gjeleshonu, në raport me tonë, jetën që e zhvillon,
edhe munohesh e jetën tonë me kalu në ato që është Allah Gjeleshanu i knaqër, ta kish me dje që gjithmonë Zotin e ki me veti. Se po thetë Allah Gjeleshanu, të mire nuk e shpërblej përvecë me të mirë. Të mire nuk e shpërblej përvecë me të mirë. E Allah në bo për atyre cilë, nuk e harrojmë Allah në Gjeleshanu. Në bo për atyre cilë, nuk jemi adhurus të mujve, po jemi adhurus të Zotit mujve. Kone pejgamberit Alisram, një ditë kur pejgamberit som shpërndoj ke pasurit madhe. Shpërndoj ke pasurit madhe. Edhe njoni prej shokve të pejgamberit Alisram, për ndoni arsye, ose ka qenë ndoni nevoj lakë, ose për ndoni arsye tjetër, nuk arrin me marë pasurit. Nuk merë pasurit, ketë marë në vishaj së merë. Edhe se cili të këthy të ikzumë, të familja vetë me pasurin që e kishë marë, kësë kishë marë heqë, i vike marë me shku mi thonë pejgamberit, onë së këmë marë. I vike marë me se mësë nuk ka e pe gushtej pejgamberit e sa. Edhe u këthy, ketë gëzumë, ketë me pasurin, këtë durë thotë. Ama e dike ku është pasuria vërtet. Edhe anisi, ta onë e pasurin së këmë marë. Po ne ku me bu pasurit tem me përkujtu Zotin. Edhe janisi, subhanallah, elhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. I lavdruar është Allah, i lartësuar është Allah. Falëndërimi kulminant i takon Allah Gjeleshanu. Nuk ka Zot tjetër përveç Allah. Allah është më i madhi. Edhe në fund jashtë e keni fjalë këtij dhikrit, këtij përkujtimit, thekje, huwa khairu zadi. Kjo është pasuria më e mirë. Me përmend Zotin, me lavdru Zotin, me kon me Zotin, kjo është pasuria më e mirë. Edhe vazhdoi, secili me pasuri të u kthy i gëzuar, ky vetë të fjali për sërik. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. S'kish pasuri tjetër. Allahu Gjeleshanu për mi 700 e dërgon Gjibrilin të pejgambera e sonë të to Muhammed. Në mesin e grupit atje është një njëri cilin e ke harru një dhonë. A ti si ke dhonë, kemi ju ke dhonë, a ti si ke dhonë. Po qysh me njoftë, dhe të e gjonë të e përkujtu Zotin vazhdimisht. Edhe e ka emrin Hudejr. Për jam e sonë për të njënit për qovë, mërë këtë pasuri, edhe shko kështu me këto sifate, me këto cilësi e gjonë atjeri, edhe thuj që kemi harru, kjo është pasuria jote. Edhe shkon, ajto e përkujtu Zotin, të bo dheker, pa pasuri, kështu dënjohës, ama të përkujtim Allah, Gjeleshanu. Edhe kërë e merë pasurin, subhanallahu parama, Allah, Gjeleshanu e ka qurë Gjibrilin, me laqen ma fisnike, pej qilin, të pejgambeja e sonë për këtë njeri. Edhe kër i kalëzën, qka ka ndodhë, qa po thetë, o Allah, o Zotja, qysh nuk e ke harru Hudejrin, bëne që dhe Hudejri mësme të harru ty. O Allah, qysh nuk e ke harru Hudejrin, bëne Hudejrin që mësme të harru ty asë njërë. Ishala Allah dhe neve në bëmë për atyre, si nuk e harrujmë Allah në gjithë shumë asë njërë. Jo veç në Ramazan me kujtu Zotit, po edhe mas Ramazanit, dhe në dakikin e mëram, me jetu me Allah në gjithë shumë.